NATO dhe Rusia kanë vënë kontakte të drejt për drejta në fund të luftës së ftohtë për të mos lejuar që keqkuptimet mes tyre të shndrohen në konflikte. Moskva i ka ndërprer marrëdhëniet e tilla diplomatike me Aleancën e Sigurisë pas akuzave për spionazh. A ka rrezik për përplasje serioze mes tyre? Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes magazinës së përjavshme televizive të radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Krijimi i besimit midis NATO-s dhe Rusisë ka qenë gjithmonë i komplikuar. Dy rivalët kanë nisur kontaktet dhe bashkëpunimin formal në vitin 1991 në kuadër të Këshillit të Bashkëpunimit të Atlantikut të Veriut, por kanë pasur gjithmonë uljet dhe ngritjet e tyre. Ata nuk janë pajtuar kurrë për një varg çështjesh, nisur nga siguria deri te mbledhja e informacioneve të inteligjencës. Dhe sot, siç ka thënë sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, marrëdhëniet midis dy fuqive kanë prekur nivelin më të ulët në disa dekada. And I think we also have to understand that the relationship between NATO and Russia is now at a low point. It has not been more difficult since the end of the Cold War. Në fillim të muajit tetor, NATO u ka tërhequr akreditimin 8 diplomatëve rus në Bruksel, duke thënë se ata kanë qenë oficer të padeklaruar të inteligjencës ruse. NATO ka përgjysmuar edhe delegacionin e Moskës në aleancë nga 20 veta në 10. Në përgjigje, disa ditë më vonë, Rusia ka marrë vendim që të pezullojë operacionet e misionit të saj në NATO, nisur nga 1 nëntori, si dhe ka mbyllur zyrën e NATO-s në Moskë. Ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov ka thënë se NATO-ja nuk dëshiron dialog dhe se nuk ka sjellë dëshmi për diplomatët e dyshuar për spionim. Lavrov nuk ka parashtruar asnjë kusht për rikthimin e mundshëm të misioneve në Bruksel dhe Moskë. Если у натовцев возникнут какие-то экстренные дела, то они могут обращаться по этим вопросам к нашему послу в Бельгии, к послу, который обеспечивает двусторонние отношения между Россией и Королевством Бельгии. Marrëdhëniet midis Rusisë dhe NATO-s i kanë lëkundur disa mosmarrveshje, disa prej të cilave kanë çuar dhe në sanksione. Goditje të madhe atyre u ka dhënë aneksimi i gadishullit Ukrainës të Krimes nga Rusia në vitin 2014. Ukraina nuk është vend antar i NATO-s, por lëvizjet agresive të Rusisë atje kanë shkaktuar frikë se Kremlini mund të ketë agjendë për zgjerim në Evropën lindore. Në aprill të këtij viti, NATO e ka akuzuar Rusinë për dërgimin e mira trupave në kufi me Ukrainën. Rusia ka thënë se vepron në vetëmbrojtje. Në vitin 2018, Rusia është fajsuar dhe për helmimin e ish agentit rus Sergej Skripal dhe të vajzës së tij në Britani. Në përgjigje, NATO-ja ka zvogëluar misionin vëzhgues rus në aleancë nga 30 veta në 20. Agjencitë e inteligjencës në SBA e kanë akuzuar Rusinë për ndërhyrje në zgjedhjet presidenciale në këtë vend edhe në vitin 2016 dhe më 2020. Por Rusia është akuzuar për ndërhyrje edhe në zgjedhjet e vendeve të tjera. Nga viti i kaluar pastaj, helmimi dhe arrestimi i udhëheqësit opozitar rus Aleksej Navalny ka tensionuar tutje raportet. Por përse është ndryshe zënka e fundit që e ka detyruar Rusinë të ndërpresë lidhjet e saj diplomatike me NATO-n? Çfarë mesazhi dëshiron të dërgojë Rusia me ndërprerjen e këtyre raporteve? Për ekspozen flet Stefan Blank, ekspert për Rusinë pranë Institutit për Hulumtime të Politikës së Jashtme me selinë në Pensilvani të SBA-s. A variety of messages. One, that it insists that it has the right to spy on NATO and be hostile and essentially wage an undeclared multidimensional war on Europe, and that NATO should not be able to do anything about it, first. Second, it is saying it is declaring that it doesn't need to talk to NATO because it is full up with its idea of Russian sovereignty that is somehow being challenged when NATO strikes back, and that therefore we're not going to talk to NATO. We don't need to talk to you. We are beyond having to deal with NATO. And third, it's an attempt to show, as we say in America, who's boss. It is fully in keeping with the kind of mentality that we now see in Moscow. And I just think it's another reckless and unprofitable move by Putin. Basically, this is an attempt to say that
we will not accept any constraint on Russia's ability to act with regard to European security. Glenn Dison, profesori i marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin e Norvegjisë Juglindore, thotë se për situatën e krijuar, përgjegjësi mbajnë të dyja palët. Duke folur për ekspozen, Dison, i cili është redaktor në revistën Russia in Global Affairs, thotë se midis NATO-s dhe Rusisë kur nuk ka pasur zgjidhje reale të problemeve. The main problems we had since the end of the Cold War was we never had a mutually acceptable post-Cold War settlement. That is how to organize the continent. Often we say that by maintaining these exclusive alliances and expanding them to include all of Europe except Russia, we see that this Europe without Russia become, well, in the shared neighborhood are forced to choose between East and West. So we see the same from Georgia, Ukraine, Moldova, that they're, well, effectively it deepens the existing divides in society and they easily become proxy conflicts between the East and West. So what we should have been doing is finding a way to avoid this, but instead we tend to look at the symptoms, the conflicts that erupt, and treat that as the main problem. Vendimi i Rusisë për të ndërprerë marrëdhëniet diplomatike me NATO është cilësuar si brengosës nga disa vende anëtare të aleancës. Ministri i jashtëm i Gjermanisë Heiko Maas ka thënë se vendimi rus do ta bëjë situatën edhe më të vështirë e ajo tashmë është e vështirë. Vendimi do t'i dëmtojë seriozisht marrëdhëniet, ka thënë Maas. Profesori Dison thotë se ndan mendim të njëjtë. Sipas tij, situata bëhet shumë shqetësuese kur nuk ka diplomaci. There's unfortunately more and more areas where a clash could occur, from Ukraine to Syria, and I guess Ukraine seems like the most likely area where a clash could erupt, because there as well there's no real solution yet to the problems. I guess the conflicts we had in Ukraine and Georgia could easily play out in Moldova, but also in Belarus, obviously. And they're very similar, all of these conflicts in dynamic. That means, you have divided populations. They can't really, it's not easy to make this decision between East or West. Stefan Blank thotë se grindja NATO-Rusi mund të ketë ndikim më të gjerë global. If NATO and Russia have very bad relations, the relationship is not confined to Europe. It affects the Middle East. It affects the Sahel in Africa. It also is clearly in the Arctic, where the Russian military buildup threatens both Europe and the continental United States and Canada. And it has to do with the attack on European democracies, the attempt to subvert them, like we see in France, the Czech Republic, Germany, Spain, the UK, Bulgaria, everywhere, and of course the energy war. So obviously, this has international repercussions that go not only into Europe but beyond. NATO, pasi është njoftuar me vendimin e Rusisë për ndërprerjen e marrëdhënieve diplomatike, ka thënë se një gjë e tillë është për keqardhje. Por në një postim në webfaqen e saj ka deklaruar se Aleanca ka forcuar mbrojtjen e saj në përgjigje të veprimeve agresive të Rusisë, por në të njëjtën kohë mbetet e hapur për dialog, duke përfshirë përmes Këshillit NATO-Rusi. Strategjia për mbrojtjen e zonës euroatlantike është konfidenciale, por agjencia lajmeve Reuters ka cituar zyrtarë të NATO-s të kenë thënë se ajo shkon përtej planeve ekzistuese të mbrojtjes rajonale. Sipas tyre, strategjia e re është e nevojshme pasi Rusia është duke zhvilluar sisteme të avancuara të armëve dhe duke vendosur trupa më afër kufive të vendeve anëtare të NATO-s. Rusia mohon se ka qëllime luftarake dhe thotë se është NATO ajo që rrezikon të destabilizojë Evropën me përgatitje të tilla. Sipas ministrit rus Lavrov, sugjerimet e Rusisë për ulje të tensioneve janë ignoruar. Мы предлагали 2 года назад в устами начальника Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации Валерия Герасимова договориться об отводе учений на определенное расстояние от линии соприкосновения между Россией и НАТО, договориться о минимальных дистанциях, которые не должны нарушаться боевыми самолетами и боевыми кораблями. И многое другое там было предложено. Просто стена молчания. Pavarësisht se cila palë, hesht apo shkëmben akuza për distancim, mungesa një marrëveshje thellon frikën për ruajtjen e paqes së të qëndrueshme jo vetëm në kontinentin e vjetër.
Shikues nderuar kaq për këtë edicion të Ekspozes, ju vazhdoni të na përcillni në faqen tonë në internet evropaelir.org, si dhe në llogaritë Radio Son në rrjetet sociale, Facebook, Twitter, Instagram dhe YouTube. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë takohemi të premte në ardhshme. Mirëmbëjtje.